Ula me, si ish problemi këti flamuri që është ngritur si shqetësim të na jugu? Po, flamuri është simboli i në vo. Qa të themun? Këta nuk e di se qa shteti është, se qa qeveri është. Ka ardhë bashkje Finiqit, e? Po, bashkje Finiqit. Dërgojnë njerëzit në të gjithanët edhe për të heqë flamuri. Sa arriti dhe u prishit dhe kasollën, se unë 2 muaj kam që kam ardhë këtu, 1 muaj kam që kam ardhë, u prishit dhe kasollën me skrepova. Në shtetin e kërkojmë ndihmë në shteti. Shteti është i lidhur me Grekun që të na prish dhe kasollën që për të jetuar çoban. Po. 2021, shekulli 21 është turpi i botës, që ky shtet, ky vend s'ka shtet. Është turp që ti filmoq, është turp. Këto për qeverin që kemi ne. Është turp. Që ti filmosh këto që urlotesh, po këtu është që të filmosh me kamë, këtu është që të vësh duart në kokë. Kush është kryetari i bashkisë Finiqit? As më duhet dhe as duhet t'ja di se unë, mua bashkia Finiqit më ka varrosë, më ka hequr në janar, më ka hequr në akullota. Më dhanë kontar dhe më hojti në akullota. Pse, se nuk i duan lebrit këte, a? Djeta jo është histori, nuk jemi vorjo e pirë, nuk jemi vorjo e pirë jotë ne.